Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Sot grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka diskutuar për seancën e posaçme, ku do të diskutojmë për situatën në Kosovë. Kam informuar kolegët e grupit parlamentar mbi bisedimet që janë zhvilluar midis kryetares së komisionit jashtëm dhe nën kryetarit të komisionit jashtëm. Dua të informoj opinionin publik që deri në këtë moment nuk ka një dakordsi për të dalë me një rezolut të përbashkët, për shkak se së pari, grupi parlamentar i Partisë Socialiste nuk mbështet rezolutën e Parlamentit të Kosovës, nuk kërkon një unifikim të qëndrimit ton me kolegët e Parlamentit të Kosovës dhe nuk pranon që të identifikoj përgjegjësit real të situatës së krijuar në 24 shtator. Pa diskutim që grupi parlamentar i Partisë Demokratike me vullnetin e plot që e gjithë klasa politike në Shqipëri të jetë e unifikuar dhe të mos e përdori për politikën e ditës çështjen e Kosovës, ka bërë çdo përpjekje për të patur një rezolut të përbashkët. Pra ne kemi propozuar dhe iniciuar të parët rezolutën për miratim në kuvendin e Shqipërisë. Jemi njohur dhe kemi trajtuar me seriozitetin maksimal propozimin alternativ të kolegëve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kemi dërguar një draft ku bëhem bashkë të dyja propozimet, duke shprehur vullnetin ton të plot për të patur një dokument të unifikuar. Dhe gjej rastin t'i bëj thirrje kolegëve të Partisë Socialiste, s'pari të heqin dorë nga qëndrimi i Serbisë, nga konfirmimi i qëndrimit Serbisë, dhe gjithë bashkë të mbështesim Kosovën në këtë betejë apo në këtë çështje të vështirë që ka për trajtim përpara. Kjo ka qenë çështja kryesore që ka dominuar mbledhjen e grupit ton parlamentar. Sigurisht kemi analizuar edhe situatën ku majoranca kërkon të fus opozitën në parlament. Së pari, sepse tashmë është kthyer në një tradit parlamentare, që sa herë Edi Rama përgatitet për të ardhur në parlament, përjashtohet një pjesë dërmuese e deputetëve të opozitës. Ky është qëndrim politik i Partisë Socialiste, pra që t'i japin zemër Edi Ramës për të ardhur në parlament, duhet patjetër një vendim për të përjashtuar një pjesë dërmuese të deputetëve të opozitës. Së dyti, sa do të përjashtoj Edi Rama qoftë propozusin e rezolutës për Kosovën, qoftë deputetët e grupi parlamentar të Partisë Demokratike, do duhet përballet me opozitën në parlament. Dhe stretja është një vendim politik që nuk ka asnjë lidhje me rregulloren e parlamentit dhe ne nuk mund bëjmë sikur jemi në një situatë normale brenda parlamentit. Ai nuk është vendim që është marë bazuar në rregullore dhe ne nuk mund ndjevim hapat që në situatë normale i garantohet deputetëve për të ndjekur brenda një institucioni që funksionon në mënyrë demokratike. Ka një urdhër të Edi Ramës për të përjashtuar deputetët e opozitës dhe kolegët e Partisë Socialiste kanë zbatuar atë urdhër. Si në njërën instancë, si në instancën tjetër do të jetë po e njëjta zgjidhje. Është vendim politik i Edi Ramës. Duke qenë një vendim politik si stoni ju, ju do të tentoni që të jeni në seancën parlamentare? Nuk ka patur diskutime të tilla. Un jam i sigurt që grupi parlamentar i Partisë Demokratike, qoftë me prezencën ton, qoftë pa prezencën ton, do di të shpreh qëndrim të qartë në mbështetje të Kosovës dhe do të mbaj përgjegjës Edi Ramën për sjelljen skandaloze të këtyre ditve në raport me zhvillimet në Kosovë. Zoti Bari, jeni përjashtuar dje nga Lul Zimbasha, keni një koment? Ky është komenti imi vetëm, një i qeshur dhe merrni pak. Do zoni tesën e PD Zoti Bari? Merrni pak më me të qeshur aktet jo serioze të kolegut Lulzim Basha. Don sigurisht të zhvendos vëmendjen. Unë kam thënë edhe dje, nëse ky vendim e ndihmon që dy katet e kullës t'i mbajnë xhep, të mos ja shohin njerëzit, le të marrë vendime të tilla çdo ditë pa asnjë problem, pa asnjë shqetësim. Por dy katet janë aty, si nxjerr vendim, si nuk nxjerr vendim pa asnjë vlerë ligjore, janë aty, letrat janë aty,
shqiptarët tashmë po verifikojnë dhe po shohin dita ditës se kush në fakt ishte në aleancë me kullat. Duke qenë se nuk i doli kjo aleanca e kullave se u shpalos për para opinionit publik se kush realisht kishte aleancë me kullave, mendon se po bën këtë aleancën e të përjashtuarve. Edhe këtu do dali blof, sepse Zoti Basha është përjashtuar nga Partia Demokratike me vullnetin e shumicës dërmuese të antarëve të partisë. Nuk ka përjashtim më të rënd, nuk ka përjashtim më, ja do ta shpjegoj, nuk ka përjashtim më të rënd për një antar të Partisë Demokratike, për një ish kandidat për kryeministër, për një ish kryetar partie, se sa të të shpalli non grata antarësia e partisë tënde, të pa dëshiruar dhe të pa, jo, un po them, me shifrat e Zotit Basha. Besoj ju keni qenë aty dhe jeni habitur dhe ju një lloj si unë, se si me një të rënd lapsit, përjashtuan nga partia 50.000 antarë, që janë shumica e antarëve të partisë. Pse i përjashtuan? Sepse kanë shpallur të pa dëshiruar dhe kanë përjashtuar nga partia Lulzim Bashën. Ak më të rëndë se sa ky për një demokrat, ish kryetar partie, ish kandidat për kryeministër, s'mund të ketë. Pastaj aktet e 15 vetave që janë shpallur, po themi vetë shpallur kryesi partie, edhe do vetë shpallën shumë gjëra edhe në ditët në vijin, thjesht merrni me të qeshur dhe mos jepni kaq nota seriozitetit. Zoti Bardhi, u keni qenë kundër aleancës së Zotit Berisha me Zotin Ilir Meta, po tani e keni kusht? Unë nuk vendos asnjë kusht që secili faktor opozitar të bëhet bashkë kundër keqeverisjes së Edi Ramës. Qëndrimi im në raport me Partinë e Lirisë ka qenë i qartë. Unë gjatë gjithë karrierës time në Partinë Demokratike kam patur vetëm një interes, interesin e Partisë Demokratike, interesin e demokratëve. Zoti Bardhi, pak ditë më herë Sali Berisha ka deklaruar se nëse partia, pra grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk do të pranohet nga Partia Socialiste për në reformën zgjedhore. E po ashtu edhe nëse Partia Socialiste do të njohë Lulzim Bashën si kryetar Partisë Demokratike, pra edhe në kuvendin e Shqipërisë, atëherë do shkojë drejt destabilitetit. I qëndroni ju këtij plani? Po ç'pun ka Partia Socialiste me kryetarin e Partisë Demokratike, ndod, pra, se me kryetarin e grupit e kuptova pyetjen, me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me bashkëkryetarin e opozitës Komisionit Reformës Zgjedhore, pra që në momentin që një pjesë e vogël brenda nesh pret që këtë çështje të zgjidhë Partia Socialiste, që këtu kuptohet se ku janë rreshtuar në këtë frontin politik shqiptar. Qëndrimi jon është i qartë, do duhet zbatohet rregulloria e parlamentit, do duhet respektohen të drejtat e opozitës parlamentare, do duhet të njihen deputetët dhe vullneti i deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Çdo devijim nga kjo mënyrë demokratike funksionimi, e kam thënë dhe më parë, do të ketë pasoja. Dhe ata që e nxisin këtë rrugë do duhet mbajnë edhe koston e pasojave që vijnë nga një sjellje e tij tërësisht antidemokratike, tërësisht e pa precedent në 32 vite. Zoti Bardhi, do të bashkoheni ju protestave të cilat janë paralajmëruar nga Sali Berisha? Qëndrimi im për reagimin qytetar apo protestat është tashmë i njohur prej kohësh. Unë i bashkohem çdo proteste qytetare apo politike kundër regjimit Edi Ramës dhe kundër akteve që provojnë keqeverisjen e qeverisë së Edi Ramës. Bardhi, deri në këto momente janë 5 mbledhje në të cilët ju keni diskutuar rreth rendit të ditës, aktivitetin parlamentar, por duke nisur dhe nga aktet e fundit të Lulzim Bashës, duke ju përjashtuar ju dhe më parë të tjerë, a mendoni se ka ardhur dhe momenti për të nisur diskutimet për gjërat që ju ndajnë me Sali Berishën? Së pari e thash dhe njerë, mos e merni kaq seriozisht, ju lutem, se harxojmë edhe minuta kot aktet e Zotit Basha. E kam thënë, është e vetmja strukturë, po themi, politike, se janë parti, po janë e vetmja strukturë politike që mblidhen vetëm për të përjashtuar. Keni dëgjuar ju të kemë bërë një punë, apo të jemë mblidhen njerë për të bërë një punë? Jo, mblidhen vetëm për të përjashtu. Që këtu e kuptoni ju se sa serios janë ata njerës për interesin e Partisë Demokratike dhe interesin e demokratëve. Sa i përket opozitës, kemi nisur një proces të unifikimit parlamentar të gjithë deputetëve të opozitës, pa diskutim jo vetëm në këtë mbledhje të sotshme, po dhe në mbledhjet e kaluara,
kemi diskutuar edhe për unifikimin politik të opozitës. Dhe jemi duke hedhur hapa konkrete, duke diskutu ide dhe zgjidhje që se cili koleg mendon për gjendjen ku ndodhet në këtë moment opozita. T'jeni të sigurt që do të gjejmë zgjidhje, opozita do të jetë e unifikuar. Çdo përpjekje për ta mbajtur opozitën të përçar, për t'i shërbyer qeverisë Edi Ramës dhe Edi Ramës pa asnjë diskutim që do të dështojë. Zoti Bardhi, një pyetje fundit, janë disa deputet Partisë Demokratike, grupi parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët janë të përjashtuar nga ky grup. Ndërkohë ju keni çuar një shkresë në Kuvendin e Shqipërisë për të rifutur në grup Oerd Bylik Bashin. Po deputetët e tjerë, pse jo, nuk janë futur akoma? Së pari nuk bëhet fjalë për një shkresë të dërguar nga unë. Unë kam zbatuar vendimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ditën që kemi propozuar si bashkëkryetar zotin Bylik Bashi, grupi vendosi të revokonte edhe vendimin e 15 janarit në raport me zotin Bylik Bashi. Pa diskutim që secili koleg është antar, pavarësisht nëse është i regjistruar formalisht apo jo në grup parlamentar, është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe është vullneti plot i të gjithë kolegëve pa asnjë përjashtim për të formalizuar çdo procedurë të unifikimit.